Kryetari i Kuvendit, kur drejton seancat plenare, ka një Rregullore, e cila nuk ka vetëm një nen, që dënon gjithmonë vetëm deputetët e opozitës. Ju keni të gjitha pushtetet, s'keni vetëm supermaxhorancë të marrë ashtu siç e keni marrë. Ju keni të gjitha institucionet e pavarura, keni drejtësinë, keni paratë, keni bankat, i keni të gjitha, jeni të gjithë investitorë strategjikë. Është e mira që të mbash në rregull këtë, nëse mund të quhet Parlament, që për mua e ka humbur misionin që në krijimin e tij, që të shohësh të gjitha nenet e Rregullores. Nuk është normale dhe nuk ka ndodhur kurrë që një nënë e dy fëmijëve, fëmijët e së cilës janë kërcënuar nga bandat gjatë fushatës elektorale, të fyhen me një fjalor aq vulgar, sa as në shpellat e mafies nuk përdoren, sepse ato kanë një kod. Nuk ka ndodhur kurrë në Parlamentin e Shqipërisë që një mëmë tjetër e re, me dy fëmijë të vegjël, të kërcënohet gjatë seancës plenare e t'i thuhet: do të të tregoj unë ty. Nuk ka ndodhur kurrë që deputeti të provokojë mbi dhimbjen e vrasjes së katër dëshmorëve të demokracisë. Nuk ka ndodhur kurrë që të provokosh dhimbjen jo thjesht të katër familjeve, por të një qyteti dhe të një shoqërie dhe të një gjaku që është vendosur në bazën e një sistemi që ne do ta ndërtonim me të metat e të mirat në tri dekadat e ardhshme. Por kur një burrë provokon mbi të vdekurit dhe merret vetëm me gra, ka vetëm një shprehje për të: merre, zoti Kryetar, kape për zhelesh e nxjerre jashtë!